Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mos e hidhni më lëkurën e shegës, trajtoni një nga problemet tuaja më të mëdha. Përbërësit magjik shëndetësor të këtij fruti, njihen tashmë prej shekuish. Nuk është e përshtatshme si kur disa lloje të frutave, mirë po dobit e saj shëndetësore janë të ngjashme. Shega i përket familjes puni kakae. Ajo ka një ngjyrë të kuqe dhe një shije karakteristike majoshe, e mjaftë e njohur si simboli pjellorisë dhe fatit të mirë. Llojimi i mirë i shegës është ai më i lëngshëm me një ngjyrë të kuqe të fortë dhe me një lëkurë të hollë. Brenda shegës do të gjeni nga 650 deri në 850 fara të vogla ngjyrë të kuqe. Shija e shegës sillet nga e ëmbël deri te e tharta. Shega kryesisht ka madhësitë e një portokalli ose grapefruit, ka formë ovale dhe lëvor ngjyrë të kuqërrem. Shkenca po merret me zbulimin e sekreteve të shegës. Ulëntohet përbërësi nuritativ dhe shërues të frutit, lëngut, madje dhe vajt e cilat merret nga farat. Gjithashtu shega kohë më parë, të shpallur kampione, midis frutave dhe sërisht, është gjendur në qendër të vëmendjes, jo vetëm për shkak të shijes të mirë të thartë e deri të shija e ëmbël, por për shkak të kontributit të saj në ruajtjen e shëndetit. Në tryezën e fundvitit nuk mund të mungoj kurse si shega, simboli mirëqenies, jetëgjatësisë dhe mbarësisë. E pasur me vitamina A, vitaminën B5, E, C, acid folik, kalium dhe fosfor, antioksidante të tjera, shega mund të quhet pa frik, një menjere vërtet e vlerave ushqimore, të cilat i duhen me patjetër organizmit tuaj. Mirë po shega është gjithashtu një aleat i shkëlqyer edhe për lëkurën, sidomos nëse është i inflamuar dhe i te mbushur me puçra dhe akne. Ndihmon në prodhimin natyral të kolagjenit, si dhe hiperpigmentimin e lëkurës. Përbërësit me veti antibakteriale dhe antioksidantët të shegës luftojnë gjithashtu pa pastërtit e lëkurës dhe infeksionet e mundshme të saj. Por ja si të përdorni një maskë shumë interesante që duhet të përdorni më shpejt, madje edhe në sezonin e shegëve. Përbërësit që duhen për të maskë janë 2 shegë me madhësi mesatare, 1 lukë gjedhe me uthullmolle dhe 2 lukë gjedhe me lëng limoni. I qëroni të dyja shegët dhe kaloni në blender lëkurën, të cilën duhet ta vloni përkatësisht për 5 minuta dhe një pjesë të kokrave të saj. Shtoni lëng limoni ose uthullmolle derisa të krijohet një maskë kremoze. Aplikoni këtë maskë atë ku keni më shumë akne ose puçra dhe lini që lëkura të absorbohet plotësisht. Duhet ta mbani në fytyrë për 30 minuta. Më pas e lani me ujë të ftohtë dhe e lini të thajë në mënyrë natyrale. Do të habiteni nga rezultatet që pas 2 javësh të para përdorimi, por kujdes, maska duhet përdoret vetëm 2 herë në javë dhe jo më shumë, pasi mund të acaroj lëkurën tuaj. Çaji me lëkurat e shegës përshkruhet si një nga çajrat më të shëndetshëm. Shega është një nga frutat më të dashur dhe më të shëndetshëm për njeriu. Kjo frut është i rëndësishëm kundër inflamacionit të trurit dhe sëmundjeve si ajo Alzheimerit dhe Parkinsonit. Qërimi i shegës është shpesh një kapriço e madhe. Kur duhen ta hamë shegë, kokrat përfundojnë në pjatë, ndërkohë që lëkura hidhet në plera. Por pasi të dëgjonit këtë video, lëkura e shegës nuk duhet të hidhet më kurrë. Lëkurën e shegës mund ta përdorni në dobi, jo vetëm për kollën, por edhe për sistemin tretës. Por cilat janë vlerat më të mira të kësaj lëkure? Sëmundjet e zemrës. Lëkura e shegës është mbushur me antioksidant. Këta janë të fuqishëm dhe shumë efikas për eliminimin e oksidimit që vjen si pasojë e kolesterolit të keq. Nëse oksidimi është në nivele të larta, atëherë i gjithë sistemi kardiovaskular do të vijë për ju. Ky sistem i plogësht do ju bëjë më të prekshëm nga sëmundjet e zemrës. Vitamina C është një pjesë integrale e nevojshme në nevojat tona ditore. Vitamina ka një sërvlera shëndetësore, ajo përmirëson sistemin imunitar, sistemin kardiovaskular, parandalon komplikacione në lindje, largon rrudhat dhe mbron sy. Lëkura e shegës përmban mjaftueshëm vitaminë C,
sa mund të shmangni nevojat e blerjes alternativave farmaceutike të kësaj vitamine. Antioksidantët që i përmendëm më lart janë të mirë jo vetëm për zemrën, por edhe për të pastruar të gjithë organizmin nga toksinat e akumuluara. Nëse keni nevojë për një pastrim të brendshëm, çaji i lëkurave të shegrës është alternativa perfekte kundër toksinave. Pika më e fortë e këtij çaji është se mund të shkatërrojë qelizat patologjike, që shkaktojnë kaos në të gjithë sistemin tretës. Ky çaj është një kur ideal ndaj shumë sëmundjeve që prekin sistemin, siç është diarrea, salmonella, ulçra, madje edhe koliti, të cilat e rëndojnë ndjeshëm shëndetin tuaj. Për të realizuar një çaj me lëkurat e shegës, ju duhen këta përbërës. Për përgatitjen e këtij çaji u nevojiten 12 gramë lëkura të thata të shegës edhe 200 ml ujë. I vendosni copat e lëkurës të shegës në një gotë qelçi, pasi t'i keni larë mirë. Në një çajnik zjerni ujë dhe më pas, këtë zjerje e hidhni në gotën e mbushur me lëkurat të shegës. E mbuloni gotën me kabak dhe lini të qëndrojë për 25 minuta. Mos e kulloni çajin dhe pini direkt nga gota. Nëse dëshironi, mund të shtoni pak mjalt për ta ambëlsuar atë dhe për t'i dhënë një shije akoma më unike, dhe gjithashtu për të përmirësuar cilësinë dhe vlerat e këtij çaji. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Shega është një nga frutat më të mira të vjeshtës, por nëse nuk e keni ditur se lëkura e shegës ka po aq vlera sa përdorimi i saj, atëherë do të dëgjoni këtë video me vëmendje. Lëkura e shegës mund të përmbajë antioksidant më të fuqishëm se fenolet, flavonoide dhe çaj përgatitur me tokave të shëruese për disa shqetësime shëndetësore. Një nga këto benefite kryesore të këtij çaji është se përmirëson sistemin tretës. Enzimat e gjendura të lëkura e shegës kanë aftësi të eliminojnë qelizat patogjene që rriten brenda traktit gastrointestinal e që janë përgjegjëse për shumë probleme të aparatit tretës. Çaji i lëkurës së shegës është mjaft mirë trajtim natyral për sëmundjet e shumta të sistemit, siç janë diarrea, format e shumta të kolitit dhe ulçra biliare. Gjithashtu lehtëson edhe simptomat. Nëse doni të keni një zemër të shëndetshme, atëherë përdorni çajin e lëkurave të shegës. Antioksidantët janë shumë të efektshëm në eliminimin e yndyrës së keqe nga arterie. Veshja me mbingarkesat e enëve të gjakut mund të bëhet shkak e shumë problemeve kardiovaskulare. Përfitimet e vitaminës C përfshihen nga rritja e sistemit imunitar, përmirësimi i shëndetit ndaj kardiovaskularitetit, parandalimi i rrudhave, parandalimi i komplikimeve shëndetësore prenatale dhe zvogëlimi i rrezikut për zhvillimin e sëmundjeve okulare. Duke qenë se lëkura e shegës është e pasur me këtë vitamin, është rëndësishme ta përfshini në dietën tuaj, se ky frut është i sezonit, sepse do të përpiqeni të bazoni nevojat tuaja dietike në burimet plotësisht natyrale. Përmirëson shëndetin e lëkurës. Shega ka veti elagjike, një hidratues shumë i mirë dhe efektiv në mbajtjen e lagështisë së lëkurës suaj. Ilaçi dhimbjeve të fytit. Nëse vuani nga dhimbja e fytit ose nga dhimbja e bajameve, mund të provoni të pini çajin e lëkurave të shegës për të ndihmuar në zbutjen e dhimbjeve të rrugëve të frymëmarrjes. Për të realizuar këtë recetë çaji është shumë e thjeshtë. Mjafton të zgjeni 15 gram lëkura të thata të shegës në 250 ml ujë. I zgjeni për 25 minuta ujin dhe më pas e derdhni në gotën ku keni mbushur me lëvorët të shegës. E mbani ashtu për disa minuta të tjera dhe pasi të jetë ftohur e konsumoni si çaj. Shega mund të përdoret edhe si produkt bukurie. Ajo vepron si mbrojtës natyral kundër diellit. Lëkura e shegës ofron agjente që mund të mbrojnë lëkurën nga dëmtimet e rrezeve të diellit, duke shmangur kështu zhvillimin e sëmundjeve të lëkurës. Parandalon puçra dhe aknet. Lëkura e shegës ka veti shëruese, prandaj mund të luftojë puçrat, aknet dhe skuqet e lëkurës. Ajo është e pasur me antioksidues të ndryshëm që luftojnë bakterie dhe infeksionet. Fillimisht thani lëkurën e shegës, më pas i pishni ato në një tigan, i vendosin të ftohet dhe i bluani me anë të një mudhiri. Bëni një pastë me këtë pluhur dhe lëng limoni ose ujë trëndafili. Aplikoni pastën në fytyrë, sidomos aty ku keni akne dhe puçra.
Elni të thajtë për pak kohë në fund, e lani fytyrën tuaj me ujtë vakët. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.